Jemi në ambjente të brëndshme të Holiday Village Montenegro për të vazhduar me emisionin tonë me Summer Vibes. Ne dim tashmë që në emisionet tona kemi sillur figura të ndryshme, ato të cilët kanë se çfarë të flasin edhe lidhen pse jo ngushtë edhe me sezonën turistike të verës. E them këtë sepse pranë meje kam krejsi që të kem drejtorin gjeneral në Ministri të Turizmit, përkatësisht drejtoria për përcjelljen e rrjedhave turistike dhe impaktit të turizmit në ekonominë e shtetit. Kam kënaqësi që pranë meje është zotëria Ardian Mavliç. Përshëndetje. Përshëndetje juve të finë dhe të gjithë stafit televizionit të UTA, por edhe gjithë të shikuesve të juaj, të përcjellit. Si ka filluar vera për juve? Ta nisim kështu me këtë pyetje. Vera ka filluar një farë forme, por ende nuk ka filluar vera në formë të pushimit. Ende jemi në një aktivitet të lartë të punës, për arsye se janë disa obligime për përgatitjen e sezonit që janë në kontinuitet dhe ato duhen të përcjellen vazhdimisht dhe ende nuk e kemi filluar në atë formën turistik, sezonit turistike si pushim. Tham që jeni një mysafir i ftuar që lidhet ngushtë me turizmin, vetë si përfaqësues nga Ministria e Turizmit, tashmë me një punë të re, me një post të ri. Si e prite këtë post dhe çfarë do të thotë në vetë të jesh në krye të kësaj detyre? Pyetje shumë interesante për arsye se në karrierën time të mëhershme vetë kam filluar do të thotë si punën e parë kam pas në hoteleri, do të thotë në sferën e turizmit, por në anën tjetër mund të them nga ana e turistit, por nga ana e një inxhinieri i cili ka punuar do të thotë në hoteleri dhe kemi punuar në përgatitjen e standardeve të hoteleve të cilësisë të lartë, 4 dhe 5 lire, ku edhe sot shumë prej tyre hotele janë mund të thamë, si një emër me cilin edhe lirish mund të them se kam punuar për këto kompani, por në anën tjetër sot gjendem nga politika mund të them i deleguar në Ministrinë e Turizmit, ku kryej postin e drejtorit gjeneral dhe në këtë pjesë është diçka fare e re në Ministrinë e Turizmit, ku Ministria ka vendosur që për post mund të them disa aktiviteteve të cilët janë standarde prej vitit në vit, kësaj radhe ka vendosur që të hapë një departament të ri, një drejtori të re, me cilin do të përcjellim të gjitha do të thotë ndoljet në sferën e turizmit. Pra prej asaj cilësisë të vetë harxhimit të një turizmi, të një turisti në Maltezi dhe në këtë formë ne dëshirojmë që të shohim se çfarë ndodhen me turizëm në Maltezi dhe në këtë formë të shikojmë cilat janë ndoshta prioritetet që të realizohen sa më përpara, si në infrastrukturë apo në disa probleme tjera të cilat ne ballafaqohemi për çdo sezon, më të them, si ndoshta problemet me kufirin e Sukubin me rrafë të mëdha ku turistët ankohen dhe kjo është një, do të thotë, problem i cili vetë momenti e ka paraqitur si problem dhe ne me këtë drejtori dëshirojmë që mos të kemi më këtë si momentesh, mund të them, fluksi të madh, por të dim shumë më herët se çfarë mund të ndodhë në një pikë kufitare apo rrjedhat e turistëve në performë, ato lëvizjen e për Maltëzi, cilët turistët vinë më shumë të Maltëzi dhe sa harxhojnë ato, cilët janë kërkesat e tyre. Dhe mendoj se kam qenë një sistem shumë i komplikuar, por shumë me benefite shumë të mëdha për secilin komun, por edhe normalisht në atë rast vjen edhe për shtetin i cili do të përcjellë të gjitha komunat. Në këtë formë nuk është vetëm se ne do të përcjellim turistët dhe dëshirën e tyre çfarë bëjnë në gjatë pushime, por ne jemi duke të përcjellur edhe akomodimin, do të thotë, në Maltezi, si atë privat edhe këtë kolektiv, do të thotë, të hoteleve. Sa i përket hoteleve, dim se deri në një fazë ato janë të organizuar për arsye se ka një biznes të mbyllur dhe ata përcjellin biznes, kurse akomodimet private kanë, do të thotë, probleme edhe me mbushjen e kapaciteteve, por edhe me lajmërimin e vetë turistëve, çka është edhe obligimi i tyre. Ne në këtë formë dëshirojmë që të gjithë këto të bashkojnë në parë forme që të njihen benefitet edhe të ana e, më të thëmë, të
personat cilët merret me turizëm, por edhe nga vetë turistit të njëhet një komoditet më i madhë dhe me një siguri më e madhe në shtetin e Maldivit. Ti e një shumë mirë turizmin, si thet vetë ke punuar me turizmin, një marrë me turizmin, por edhe kush nuk punon, vetë të jetosh në ulqin e kupton qëfar është turizmi. Por tani të jesh pjesë e Ministrisë e Turizmit, qëfar shihet, cila është strategia, apo qëfar mendohet të punohet më së tepërmi, në cilin drejtim në Maltëzi, për të zhvilluar, le të themi, turizmin? Maltëzi është shtet i vogël, ne e dimë, edhe si vetë komunët ku edhe ne jetojmë, do thotë komunë e Ulqinit, është do komunë e vogël me një numër të vogël të banorëve, por në momentin e verës, ose sezonës turistike, vjen një numër shumë i madh do thotë i turistëve. Dhe ne këtu e shohim këtë si shtaq se çfarë ndodhen dhe kjo është nga terreni, më thonë se ne e njohim, por nga ana tjetër institucionale, shteti i Maltëzi dëshiron që vetë, do të thotë, Maltëzi të jenë një brand për tërheqjen e turistëve, por edhe secila, më thonë, një mini zonë, do të thonë secila një qytet të ketë brandin e vet me cilin dëshiron që të paraqitet, do të thotë, turistëve të huaj, si në panajire, si në, do të thotë, në atë brendimin e vetë turizmit të cilin ajo komunë dëshiron ta shtyje, më në të një formë. Kryesisht se secila komunë, Maltëzi, ndryshon forma e turizmit. Do të thotë, në Tivat ndoshta kemi një turizëm nautik më të shumtit, ku në këtë moment në Ulqin ne nuk e kemi, edhe pse shpresoj në një të ardhme të shkurt do të kemi një marinë me cilin edhe ne do ta ndryshojmë, mund të them, atë ose të përfitojmë edhe nga turizmi nautik në Ulqin, por kjo nuk është mbaret vetëm prej nga Ministria e Turizmit. Kjo mbaret edhe nga qeverisja lokale, do të thotë, e Ulqinit, e cilat duhet në planet e veta, do të thotë, ti ketë këto ide, edhe jam i sigurt se janë prezente në komunën e Ulqinit. Pra, sa i përket si shtash Ministrisë Turizmit, ajo dëshiron që brendimi i produkteve edhe i qyteteve të jetë ajo e cila do të jetë tërheqëse për turistët. Ku qëndron Ulqini? Një vështrim në aspektin e turizmit. Mund të them hapës se shpesh herë thënë një se Ulqini është i fundit për çdo gjë, dhe ajo negativ. Këtë, më them, për shtypje kam pasur edhe në momenti kur kam shkuar edhe në ministri, por edhe në takime tjera, çdo herë veçin, ku është Ulqini, a është në fund, në të mund të them deri se ne jemi në një mes, dhe do të nuk jemi, do të me të mirët, por asë nuk jemi, do të ajo çka ne çdo herë flasim se jemi me të qitë se të lëkush, do të thëmë, ajo nuk është vërtet, edhe nga vetë për cilja, do të trendit të turistëve këto ditë, këto muajin e fundit, mund të thëmë lirisht se i vetëmi Ulqini i cili nuk ka pas një trend ramje turistëve, do është e rritje është vogël, për është konstante, kurse disa komunat tjera për arsye të kampionatit botëror, kemi pas një ramje të madhe të turistëve për shkak se ndoshta tregu i tyre ka qenë edhe nga Rusia ose nga disa tjera, cilat kanë përcjellë më shumë ti turizmi dhe kanë pas një, do të them, një ramje të shkurt brenda një jave, por ajo nuk ka një impakt të madh, do të thotë, në vetë sezonin turistik, por ajo është vetëm një, si më mund të them, se 2-3 ditë ose një javë e cila paraqiten këto lëvizje, më them, jo ramje, por lëvizje. Sa i përket Ulqinit, lirisht më them se jemi në një mes të artë tash për tash, por nuk duhet të jemi të kënaqur me këtë, por duhet të ecim para. Dije që jemi me vendet e rajonit të cilat gjithashtu kanë një vibër bregdetare të mirë, të pasur. Sa është Maltëzi konkurent? Maltëzi është konkurent së pari nga siguria të cilën turistët e ninë, do të thotë, kur vinë në Maltëzi. Do të thotë, kjo është ajo çka edhe turistët është pyetja e parë të cilët turistët vesin. Sa është sigurt? Sa është mirë të shkojmë, do të thotë, si për familje, si vetë për personat që dojnë vetë të vinë në Maltëzi. Pra kjo është pyetja e parë dhe Maltëzi është me të vërtetë një shtet i sigurt sa i përket turizmit dhe këtu ndoshta ka probleme të vogla, por ato nuk janë si një rrjedhoj e një problemi shumë më të madh si ndoshta disa shtete tjera i kanë. Por Maltëzi, siç do thash edhe një herë, siguria, ndoshta çmimet janë konkurrente me disa shtete, me disa shtete ndoshta nuk jemi për arsye se është tregu tjetër, por ne me atë formë dëshirojmë që edhe standardi i turizmit të rritet
në këtë shtet. Ka plane të afërta apo ka ide se si do të zhvillohet turizmi apo do të vazhdohet me këtë ritëm që është ndoshta nuk di nga ministria vetëm në një plan strategjik apo diçka tillë? Plani, një plan strategjik sa i përket do thotë edhe një informatë pozitive ndoshta sa i përket për Ulqinin, është se planifikohet një bashkëpunim do thotë me Velipojën në formë si në formë organizative të disa evenimenteve kulturore, por në atë formë turistike, më të them. Dhe këtu jemi në bisedime sot me disa kompani të cilat kanë shprehur veç interesim për bashkëpunim, do thotë nëpërmjet dy zonave. Çka ne si ministri do thotë kemi përkrahur iniciativën dhe mendojmë se është një gjë e cila do t'i heq disa bariera cilat paraqiten për turistë, më thonë, zohe për turista, për sy se një turist i cili vjen në Ulqinë ka shumë të vështirë të shkojë në Velipoj, por edhe një turist i cili vjen do thotë në Velipoj ka shumë vështirë që të vinë të vizitojë Ulqinë dhe mendoj se këto bariera në gjatë kohës sezonit turistik duhet të eliminohen. Dhe vetë ministria është duke përkrahur këto iniciativa që të në të ardhmen që të jenë, më të them, e lidhur me pjesë kjo vi bregdetare këtu. E thamë në fillim të intervistës edhe vetë the që ke pasur poste të ndryshme. Ke qenë pjesë e stafeve të ndryshme punuese. Kjo për ty çfarë do të thotë tani? Është ndryshe, nuk e di, ndonjëherë mendon me vete pse e pranova apo është ndoshta ngarkesë e madhe apo është kënaqësi të punosh në Ministri të Turizmit? Çfarë mund të themi? Së pari ngarkesë është e madhe, për arsye se nuk është afër Ulqinit, ka një distancë më të thënë pak më të madhe për të udhëtuar çdo ditë. Është do të thotë paksa e vështirë. Por duke u nisur se postin e parë e kisha si nënkryetari i Komunës Ulqinit dhe disa projekte të cilat vetë isha edhe pjesëmarrës në ato, çdo herë jam i atij mendimit se në moment kur je në një post, duhesh të jesh sistem, duhesh të dish se ti ndoshta nuk do të realizosh projekte përfundimtar. Por në qoftë se je ti ai i cili e fillon, e cili e shtyn një projekt dhe për disa vite, qoftë me ty, qoftë aty, ai projekt realizohet, atëherë isha ai satisfaksioni më i madh i punës të cilën e ke bërë mena këtyre viteve kur isha në postë. Kështu mendoj edhe për Ministri të Turizmit. Disa projekte të cilët kam plan të fillohen, mendoj se ato do të realizohen, por shohim a do jam unë aty. Gjatë karrierës, për cilat projekte je më shumë krenar dhe i kënaqur që ja ke nisur? Edhe që ke punuar për ta? I fundit, sa i përket turizmit, i fundit me shumë i cili jam krenar, është në shkrimi i marveshqes për pikën kufitare Skje Zogaj, ato të një pjesën e krajës, ku e di shumë mirë sa vështirë ka qenë kontaktet e para, që është nga viti 2015, tas kontaktet e para institucionale, se ideja ka ekzistuar çdo herë, do të thotë që ajo pikë kapitale të hapet të lidhë pjesa e rrugës. Dhe ne që është nga viti 2015 kemi pasur një ekip, do të thotë mrena e Komunës Ulqinit dhe qeverisë së Shqipërisë, ku është punuar, do të thotë në atë formën, çfarë forme ne dëshirojmë që ta lidhim këtë zonë, por edhe ku të gjejmë mjetet që mos të jenë as bardhë për shtetin e Malit Zi, por as për shtetin e Shqipërisë. Në këtë formë, shteti Mali i Zi dhe Shqipërisë kanë arritur marrëveshje me delegacionin evropian që kjo, do të thotë, kjo problematik ose ky propozim të jetë, do të thotë, përkrahje e një projekti tematik, çka do të thotë se delegacioni evropian lut dy shtetet që të dakordohen për një projekt cili është prioritar për të dy shtetet dhe ajo do ta financojë komplet, do të thotë, këtë projekt. Ne kemi arritur, do të thotë, para disa muajve, do të thotë para një muaji të gjys, që kjo marrëveshje të nënshkruajmë nga të gjithë ministritë për kasin Malzi, si në, do të thotë, si në Malzi ashtu në Shqipëri, dhe do të thotë jam i sigurt se kjo do të jetë shumë shpejt fillojnë realizimi, për arsye se delegacioni evropian është mbrenë dhe këtu nuk do ketë politik as nga ana Malizi, as nga ana Shqipërisë, por paraqitet si prioritet. Dhe më gëzon fakti shumë se diçka e cilën e kemi filluar së bashku 2015, sot 2018 është nënshkruar marrëveshje. Pra, vjen keq si nuk jam ndoshta në komunën e Ulqinit në atë moment që të jem aty, por vjen mirë gjithsesi si është realizuar marrëveshja. Kjo është fundi tonë. Unë të falenderoj që ishe pjesë e intervistës në këtë pjesë të parë, në atë anën formale dhe të punës tënde që je për momentin duke dëshiruar shumë suksese.
Unë besoj se ideja dalë është gjithmonë me suksese, ashtu si çdo post që ti ke ndërmarrë mbi supet tua. Duhet kërkoj vetëm diçka. Ne me bashkë me safirat tanë, me bashkë biseduesit tanë, gjithmonë bëjmë edhe një pjesë të dytë të intervistës. Por kam dëshirë që të marrë një leje. Do të jemi më pak formal në pjesën e dytë? Të njohim, do mendojmë pak më ndryshe? Do njohim shumë më ndryshe, por do mendojmë edhe në... Faleminderit që je pjesë e këtij emisioni. Do shkëputemi vetëm pak për t'u kthyer më pas në një pjesë të dytë të intervistës. Kthehemi përsëri së bashku për të vazhduar Summer Vibes në një pjesë të dytë me mysafirin tim. Tani nuk dua të flasim me zotëri dhe me gjitha këto formalitete, do të flasim thjesht me Ardin. Do të flasim me atë Ardin që e kemi mik jashtë kamerave, me atë Ardin që gjithmonë është i qeshur, i dashur, ai që të këshillon dhe që të ndihmon në një farë mënyrë gjithmonë në ato idetë që ke për të realizuar. Faleminderit. T'ja nisim nga emri, kush ka vendosur emrin Ardit? Emrin babaj. Të pëlqen? Po, shumë. Është paksa ndryshe nga disa më të thënë sinonime të gjashme, por jam i kënaqur, më të thënë, jam i kënaqur. Si Ardi, si Ardian, do të thotë. Kush është miku më i mirë i Ardit? Gruaja. Si e njoftuar me të? Jam njoftuar në formë spontane në Ulqin, do që ne për një shoqëri të përbashkët dhe pastaj ishtë vendosur të shkojmë pak më gjatë. Gjëja më e bukur që ju ka ndodhur në çift? Në çift është vajza e cila na gëzon për çdo ditë më shumë me pyetjet e saj të cilat i ka qenë në mëngjes, më them dhe shpesh nuk mund të gjesh edhe përgjigje për atë për çfarë arsye diçka ekziston ose diçka është në atë moment aty. Cila është këshilla e Ardit si baba? Të jetë e pamvarur në gjithë jetën e saj. Cila është motoja jote në jetë? Motoja në jetë... Këtë urqinak, që ndoshta, me shikur gjithë kush punë të vetës. Okej, përgjigje shumë e mirë, përgjigje shumë e mirë. Qëfar është politika për Ardin? Këtë qënë pjesë e saj, a vazhdo në tjesh pjesë e saj? Politika është pjesë e jetës, unë mendoj, dhe ajo është pjesë e cila gjithëherë do egzistoj, më varsish a do jeshtë aty, apo jo, politika është pjesë e jetës tonë dhe duhet të merremi një farë forme, ose formë direkt politike, ose me disa aktivitete shoqërore, e cila edhe ajo është si një pjesë politike në formë tjetër. Qëfar nuk pëlqen të njerëzit edhe aty i thua stop, nuk jemi më miq? Ndoshta tradhtia, me tradhtia në shoqëri, me miqësi, më thënë. Ka ndodhur ndonjëherë pa vetdije që ti t'i bësh dikujt padrejtësi? Padrejtësi? Që je penduar dhe i ke kërkuar falje? Po, ndoshta po. Ekzistojnë këto momente, por janë një farë padrejtësisht të mëdhaja, më thënë, si që mos të i kalohet kjo. E ke të vështirë të thuash më falj? Jo, jo nuk e kam të vështirë. Kush është një hobi i pshehur i Ardit? Një hobi i pshehur? Me përpara kisha disa hobi me aktiv, por tani shfrytëzoj që kohën e lirë të jetë një farë hobi, por shpejt do të vazhdoj hobin si kitesurfing, për arsye se kam bërë një pauzë pak të gjatë dhe shpejt do të jem në paqa me instruktor. Për fat mirë kemi ku në Ulqin. Cilë është udhëtimi që të kalon më shumë ndresa, që kemi më shumë kujtime? Vizita në Barcelonë, në Spanjë. Një udhëtim në pune që ka qenë bisikletshëm. Cilë është? Bisikletshëm ndoshta në Berlin. Është një takim shumë interesant për arsye se aty u paraqitëm si një grup i rajonit dhe u detyruam që në mënyrë të hapë të paraqesim problemet dhe me të vërtet atë çka ne e njënim ndaj tjetrit, por në formë negative. Dhe në atë formë është dashtë me të vërtet të thuash ato pjesë negative, por mos të dalin nga jallëdhënia, nga i takimën, thëmë, është disa regullat cilat pareqite në atë lojë takimës dhe me të vërtet, kur i dëgjon disa qëfar tjertë kajmë brenda dhe e thojnë dhe për ti nuk e mendojnë, atër është një farë sikleti se nuk i pretë atë përgjegje. Nga tjertë, por e doshtë edhe tjertë nga ti. Cire është mangësia më e madhe, jo kjo? Mangësia i zajbes shumë njerëzve. Gjëjam pika më e fortë, jo kja cire është? Pika me fort është se shpesh jam ai cili marrë vendimet përfunditare, sa i përket jetës vetë dhe
rri pas atyre vendimeve këmgurësit. Të pëlqen jetë anatës? Po. Pro apo kundër alkoholit? Pro. Pro. Okej, se e lidhëm me këtë sepse ne pyesim edhe pushuesit në plazhë. Pjesa e anketës sot. Mund të argëtohesh pa alkohol? Po, mund të. Është deri te personi. Nuk them se është deri te shoqëria, por është deri te personi i cili në atë moment është sa ishi lirë, sa ishte ndoshta në element, si them, por nuk është alkoholi obliguar, por e kemi pjesë tjetër. Çfarë është ajo që njerëzit më shumë ti keq kuptojnë tek ti? Keq kuptojnë? Po. Lupem ato mi vetë ndoshta. Kokëfort apo jo? Shpesh po. Shpesh po. Cila është ngjyra artit e preferuara? Ngjyra e katërt. Veshjet ku qëndron më shumë? Të bën puna të vishësh kështu për ku jeti më komod? Unë jam më komod me një majic shumë të thjeshtë dhe me një farë, më të themi, farë lirie fare të madhe në veshje dhe nuk frekventoj çdo herë vende të cilat janë fancy, luksoze, kështu për arsye se vetë njeriu ndihet më mirë aty ku ka më të thjeshtë, më të them. Dhe në këtë formë çdo herë pushimi im është në atë pjesën e ditës kur gjithë turistët shkojnë në shtëpi, në atë moment ne shkojmë ndoshta edhe në plazh, por edhe vazhdojmë jashtë orarit për arsye se bash në atë moment është edhe qetësia më e madhe, edhe koncentrimi në shoqëri është më direkt, më i mirë dhe më sinqert. Të kalon shumë më mirë në këtë formë. Kush këmishën e ke të veshur, të rregulluar, pa viza, pa rrudha, kush merret me këtë, ti apo gruaja? Kja sot është e gruas. Ushqimi preferuar i Artit? Ushqimi të thotë është ushqim peshku, më shumë ti kështu që kjo është ajo që unë kam. Gatuar? Po. Jo gjithë gjërat, por ditë gatuar po. Sa është rroga e ti? Rroga? Po. 1.600 euro. Okej. Mendova se nuk do më jepi përgjigje këtu. Nuk është problem. Por sa herë në vit mund të bësh pushime apo ke kohë për pushime? Pushime ende për, mund të them, gjysh me 2007 ose 2006, kur jam pësuar 2006, për herë parë ende nuk e marrë pushime. Ok, qëfar ke siklet që të pyesin gazetarët, cila është pyetja që urejnë më shumë? Nuk kam pyetje si urej, por ndoshta pjesën private e ruaj më shumë nga gazetarët. Por në këtë moment, je duke i zjerur gjitha, kështë që është hera parë ndoshta që jam ka që i hapur. Okej, atëherë nuk do të vazhdoj edhe më gjatë, thjesht dua të kërkoj nga ti vetëm një mesazh për gjithë ata të rinj që t'ja dalin pse jo si Ardi Mardiqi. Mund të them, së pari nuk duhet të presin nga politika që të punsohen, por duhet në atë pjesën profesionale të avansohen dhe të vetë, të ndinë se nuk është fare e letë që të arrish një nivel profesional të profesionit cilin ti e dëshiron. Dhe pas një kohë ndoshta, tam 8-10 vjetë, atyre ndoshta mund të merremi edhe me politikë, por edhe mund të shikojmë disa drejtime tjera të ndrimit punës, ose të avancimit, ose të shikojë diçka tjetër si një pjesë e re të cilën dëshiron ta eksplorosh. Pra, mesazhi i parë është që profesioni është aja cila vlerësohet gjithë jetën dhe aty duhet të rinj të angazhohen dhe të, më të them, të pareqesin atë energjinë e tyre dhe fuqinë e tyre, se vetëm ajo i marrë më mjetë. Çdo herë vesin çfarë jam me profesion, ja çfarë bën mjetë. Faleminderit. Ardi, shumë faleminderit që ishe pjesë e emisionit Summer Vibes, për kohën që ndave me ne. Shumë suksese në punë, në karrierë, edhe mbi të gjitha shëndet dhe një familje shumë të bukur, si që ke, ta keni edhe, pse jo, me një djalë, një vajzë tjetër. Faleminderit, do shpresojmë të ju me një urës të rënda. Okej, faleminderit. Ishte kjo biseda e këndshme pjesës së dytë me Ardian Mavri, që ju falenderoj të gjitha që na qëndruat bashku dhe me këto pjesë të dytë të emisionit. Shkëputemi, ndjekim diçka tjetër në vazhdim.